Kriza energjetike e cila pritet të eskalojë gjatë vjeshtjes dhe dimrit ka mbledhur sot Këshillin e Sigurisë në kabinetin e presidentit Stevo Pendarovski. Kryeministri Dimitar Kovacevski dhe pjesëtarë të tjerë të qeverisë të angazhuar për ekonominë prezantuan para presidentit dhe Këshillit të Sigurisë planin për ballafaqimin me krizën, e cila sipas kryeministrit do të fillojë të ndjehet nga 1 tetori. Qëllimi është që qytetarët të furnizohen me energji elektrike 24 orë. Kjo është një situatë me rrësisht e vështirë dhe nuk e kam dërmend të arsyetoj këtë. Kjo vjeshtë, dimër dhe pranvera arshme janë më të rëndët në historinë më të re të shtetit dhe ne do ta tejkalojmë së bashku këtë. Plani është dakorduar, sot është prezantuar dhe tashmë punohet në realizimin e tij. Po punohet edhe për plan të ri energjetik për pranverën e arshme si dhe plan për rritje maksimale të prodhimit të ushqimit. Çmimi i rrymës elektrike për qytetarët do të vazhdojë të subvencionohet nga qeveria për furnizimin e konsumatorëve të mëdhenj të industrisë po negociohet me Bullgarinë. I gjithë plani për përballje me krizën energjetike pritet të kushtojë mbi 300 milionë euro. To sigurno deka ke sigurisht do të ketë nevojë për mjete financiare dene në 300 milion euro në 2-3 mujorët e arshëm me qëllim që të sigurojmë energji elektrike me çmimet të subvencionuara për qytetarët dhe konsumatorët e vegjel. Tashmë biseduam edhe me Bullgarinë për sigurimin e energjisë elektrike bazë për ekonominë. Për të përballuar krizën, do të rritën kapacitetet e prodhimit vendor, do të përfshihet edhe bloku i tretë i Rek Manastir dhe kaldane 2 të termocentralit Negotin, centralin e gazit në Teto Shkup dhe hidrocentralet me burime tjera të energjisë elektrike. Megjithatë, sipas kryeministrit edhe këtu ka rreziqe për shkak të mundësisë së prishjes së aparaturave të vjeta në termocentralet që punojnë 45 vjeç deri në 50 vjet.